Sekreti për një martes të lumëtur Kapitulli një Zvogloni tensionin edhe ruani dashurin E thuhet se profesor Filip Larkin mendon se 3 të 4 të atë e qiteve të martuara në të gjithë botën e ure njëri tjetrin edhe se martesa duhet të ndalohet me liqë. Dikush tjetër thot se 90% e qiteve të martuara e ure njëri tjetrin. Unë nuk e besoj Besoj se të paktën 3 të 4 të e njerëzve të martuar e duan njëri tjetrin më shumë se sa mendojnë. Prova është se ata bëjë sakrifica të padëgjuara për njëri tjetrin kur lind nevoja. Atëherë, pse ata të rrinë së bashku kur mund të ndaheshin? E fundit, por jo më pak e rëndësishme, është që shumica prej tyre nuk shohin kurrë njerëz me të cilët do të donin të jetonin ditë pas dite në vend të grave ose burrave të tyre pavarësisht të gjitha të metave të njëri tjetrit. Kjo ndodhë thjesht për arsyen se nuk munden ose nuk duan të përshtasin veten me njëri tjetrin. Kjo është se pse këta qifte preferojnë qitmon burrin dhe grua në tyre pavarësisht në të gjitha difektet. E vërteta e qështjes, si që shok unë, është kjo. Arreth 90% e burrave dhe grave që nuk mund të shkojnë njër mirë me njëri tjetrin, nuk mund të shkojnë mirë me askën tjetër në kushtet të ngjashme. Shkaku i kësaj është nocioni i vjetër që fal Zotit ne po e tejkalojmë se martesa është skllavëri, është pronësi. Burrat mendojnë se zotërojnë gratë të tyre. Gratë mendojnë se janë pronar të burrave të tyre se cili u komandën e ti duke u përpjekur të detyroj palën tjetër të bëj punën e vështirë të pajtimit dhe përshtatjes. Se cili instiktivisht i natos dhe i reziston të cënimeve të tjetërit. Edhe rezultati është ferri. Por edhe në ferë ka dashuri. Nëse një e keqe hynë në një kopje, do të shihni se sa shpejt burri dhe gruaja bëhen një për të përballur me të keqen dhe do të qëndrojnë sikur ata duan vërtet të jenë me zemër me njëri tjetrin. Kjo po më kujton një histori. Një burr ndërroi se vdiq dhe shkoi në ferr. Në vend të ferrit, në të cilin kishte besuar gjithmonë, ai gjeti një vend i cili i kujtonte Central Park në Korrik. Për gjatë një shëtitje ku kishte hije, A ti i kaluan pran disa bura me pami të lumëtur dhe të buzë qeshur, të cilët ju afruan dhe e përshëndetën. E njëri prej burave u prezentua si Bob Ingersoll. Bob, Robert Bob Ingersoll, ka jetuar nga 11 gushti i 1833 dhe në 21 korik të 1899 dhe ishte një avokat Amerikan, veteran i luftët civile. A të herë, qëfar me për ferin? Si po ju duket? pyeti Bob. I jam i habitur, u përgjigj ndërmtari yn. I jam i habitur të shoh një vend kaq të bukur. Tani është vërtet bukur apo jo? U përgjigj Bob në mënyrë të sjellshme. Por do të duhet ta kishit parë këtë vend kur ne erdhëm këtu. Ajo që Bob Ingersoll dhe miqtë e tij bën për një ferr ëndrash, mund të bëhet për një martes nga potuese të gjithë të bur apo gru zakonshme. Do me thënë bur e grua? Jo, duhet e vetëm njëri për të filluar për mirësimit kërësore të rëndësishme në ferri e martesës. Mundësisht grua ja, pasi ajo është për për shtëpin, por këto mund të bëjë si grua ja edhe burri. Si mund të bëjë një grua, duke jetuar jetën e saj si pas më dërgjegjës saj, duke ju përshtatur kushteve si i gjenë dhe duke ju përkushtuar ti i përmirsoj ato sa më mirë që të mundet pa shumë fërkime. Besimi, shpresa dhe mirësia largojnë fërkimet dhe zbulojnë dashurin. Dalimi midis bëdis ferrit dhe parajsës është dalimi midis fërkimit dhe mos fërkimit, mes luftës dhe bashkëpunimit. Për të eliminuar fërkimin, rregulloni veten. Në vend që ti bëjmë gjërat së bashku dhe pa dëshirë, është më mirë të mos i bëjmë fare. Kjo nuk do të thotë që ju duhet të jeni një tapet deri për të shkelur. Nëse burri mundet të të ndihmoj, le ta bëj. Nëse jo, lëre të mos e bëj dhe largohu. Çdo njeri duhet të marr kohën dhe hapësinë e tij. Lëre që a i të jetë i lirë të bëjtë të njëjtë në gjë. Një. Parajsa është liria për bashkëpunim edhe për një bashkëpunim të sjellëshëm. Ferri është sklaveri dhe antagonizëm. Edhe gjdo ferrë mund të shëndërohet në parais. Nëse burri juaj, ose gruaja juaj, të mos ju lejoj që të jeni të lirë, pse nuk mund të të bëni pa njëri tjetrin? E ja një sugjerim për martesën tëndën. Mund dohuni të jeni sa më dakord me partnerin. Por ju lutem, mos e lejoni që ai apo ajo t'ju pengoj ose t'ju përdor si leck. Lexojini atij ose asaj deklaratën e pavarësisë, nëse është e nevojshme. Pastaj, mos shtoma asgjë dhe kthehu e bëj atë që po bëje. Ndiqni ndërgjegjen tuaj. Fryma e së vërtetës do t'ju ndryqoj të dyve dhe do të gjej quhën e paches dhe do t'ju largoj nga problemet. Vërtet, gruaja besimtare do t'a shenjë të roj burin dhe anasjeltas. Kjo do të thotë, gruaja ose burri që beson se shpirti i së vërtetës është real dhe punon për drejtësine të dyve, do t'a mbaj shpirti në pache. Dhe me të vërtet, ajo do të jetë e bekuar edhe burri saj bashkë me të. Parajsa është gjdo dhënd ku njerëzit jetojnë afer njëri tjetrit, shijojnë shëqërinë njëri tjetrit dhe kënachen me njëri tjetrit. Në martes jetohet në kontakt të ngusht me një person tjetër. Pra martesa është shkolla ku njerëzit jetojnë ma afer, edhe për këtë arsye, keni mundësit më të mira për të kryuar parajsën tuaj në të gjitha detajet e ti për sa ko që qënjet njerëzore nuk janë të lumë të në martes, atyre u mungon parajsa. Sa më pak zotime të shkëmbej një burë me një grua, a më mirë. Mos bëni një premtime që nuk jeni absolutisht të sigur se mund t'imbani, ose do të mundoheni t'imbani me sforcim. Një premtim shumë i vogël, i thyër, merë për masat të më dhaë kushtojuni me gjithë vullnetin e mirë punës që ju takon, duke mos pritur asgjë në këmbim. I jepni dashuri edhe shërbim, duke mos pritur asgjë në këmbim për te asaj që duhet të merni pa u grindur. Duke ditur se dashuria edhe shërbimi janë për ata që ju do zemra, edhe sato to sielin shërbimin e tyre. Nëse pris një gjëra nga të tjerët, pra nga partneri apo partnerja juaj, do të shkënjeheni. Nëse nuk prisni asgjë, do të habiteni kur të gjeni vetën të luntur në gjdo hap nga vëmëndja dhe shërbimet e vogla të papritura. Kultivoni zakonin, ta vlerësoni dhe ta falenderoni partnerin tuaj. Por kur mos e lini vetën të mërziteni nëse pala tjetër harron që ta thot dhe ta bëj këta. Mosi rezistoni të keqes dhe mos i jep rëndësi kur pala tjetër reziston shko me gëzim në rrugën tënde, duke marrë vendimet e tua në zonën tënde dhe duke ditur se në kohën e duhur, personi tjetër do të lërë të lirë të bësh zgjedit e tuaja në zonën tënde. Pikërisht, ashtu si qdo e lini të lirë edhe ju që të bëj zgjedin e ti në zonën e ti. Falini ofendimet edhe buzëqeshni. Kështu do të falin më kate tuaja burrit e gruaja duhet të mbajnë mardhënit të sjeshë me njëri tjetrin. Dashuria mbulon morin e mangësive të të metave. Ajo nuk talet dhe as nuk nga të smonë. fillon në busqeshje dhe përfundon në pikat të lënduara. Shmag pikat e irrituara. Bëj një regull tuajnë që të mos provokoj një kur kur parteri juaj ndihet i provokuarë prisni dheri sa a i të që të sohet për para se të jep një përgjyqen të uaj. Pastaj, flisni me të sincerisht, me butësi edhe me mbëlsi. Bëje këtë zakon të martesës tënde dhe të të gjesh një hajmali të fuqishme kundër së keqes. E fundit, por në asë një mënyrë më pak e rëndësishme, kujtohu se gjithmon duhen dy persona për të debatuar, edhe se mjafton vetëm që njëri për tyre të ndaloja të mund të bëjë thjesht duke lënë të shkoj dhe duke u kujtuar se atë të që nuk mund të arish me veprimin tënë, shpirti i vetëm që punon brënda dhe për mes të dyve, do të kujdeset për ju, nëse jep një pak kohë, sigurisht. Kur jeni në dyshim, që ndroni të qetë dhe i sa shpirti i dashuris të shfaqet, shmangni tensionin dhe kini durim, lëreni të rjetë, kështu du të bëjë durimi punën e ti të përsosur. Kapitulli 2. Zakoni për të zemëruar. Ka shumë njerëz që rrëfejn se nuk mund të luajnë as edhe një lojë letrash pa u inatosur. Qoftë nga fati i keq, nga paaftësia e partnerëve me të cilët luajnë, apo për nervozizëm të dikujt tjetër. Më kujtohet se si unë e ka përceva zakonin e të zemëruarit kur fëmijët më ndërprisnin në mes gjatë leximit të ndonjë historie emocionuese, pikërish në momentin kur Zuzari po shtrëngon të Gjinebrën dhe as nuk ishte afer për të shpëtuar. Kur ledzoja t'i të veçanërisht emocionuese, në atë kohë unë ledzoja vetëm të regjime fetare, duke i si kur fëmijet ishin gati të më nga për të më ndërprer duke më komentuar për këtë, për atë apo për atë tjetërën. Edhe unë, se më roesha pa e kuptuar as Edhe duke e ditur se nuk mund të komandoja zemërimin, në të njëtën kohë më vind të turpë për nervozizmin tim. Pastaj, një dit, në orën time të heshtjes, krahas mendimit të padurimit tim me fëmijët, më shfaq kjo fjali në ndërgjegjen time. Nëse do rajote e djath të, të qono me katë, preje dhe hide lartë teje. Mateu 5.30 Ishte njësoj si kur të më prisjet dorën e djath për të hequr dërën nga ledzimi i atyre librave fetar që më bënin të ndiesha ka qëmjër. Por, zëri i shpirtit kishte folur. Unë u betova që do të ndërprisja ledzimin. Për një vit të tërë, nuk ledzova as një roman të vetëm. Pastaj, një mikesh më kërkoj të ledzoj një roman të ri fetar. E bëra. Ishte historia më tërheqëse dhe më bindëse që kisha lexuar ndonjëherë. Edhe fëmijët dukeshin se kishin qëllim të dyfisht për të më ndërprerë, dhe jo vetëm fëmijët, por edhe të tjerët. E lexova të gjithë tekstin derisa e mbarova. Më pas, e kuptova që ata më kishin ndërprer 99 herë dhe as edhe një herë të vetme nuk isha të tunduar apo shqetësuar për këtë. E shikhnin në një vit kisha arritur të rrisja vetë kontrolën. Ose më mirë, kisha mësuar ekwilibrin, fuqin për të këthyre me lehtësi nga një anë në një tjetër. Nëse do të kisha vazhduar të ledzoja romane fetare atë vit, do të kisha hargjuar shumë energji në padurim dhe do të kisha fiksuar mbi vete zakonin për të shpërqëndruar. Ate herë, kur të tjertë më ndërprisnin. Dhe ja, shpirti më u dhehoqi të bëja gjën e duhur, dhe unë e bëra atë. Gjëja e vetme që më mundësoi të bëja atë që kisha dëshiruar, edhe që lutesha që të mund ta bëja, që të kontrolloja durimin tim. Djalli i padurimit sigurisht që hyn në këdo që ndihet i irrituar. Disa të tjerë mund të kenë vetë kontrol më të mirë se sa ta tregojnë. Por prapse prap, të gjithë e perceptojnë kufirin e kaluar në të njëjtën mënyrë. Herën tjetër që do të ndjeni të paduruar ose të zemëruar, mos dërgoni vibrime negative, por për që ndrohuni në vibrime pajsore. Tashmë, gjërat janë që të suar dhe janë për sëri të qeta dhe pajsore. Që ndrimi i qetë është i laci për nervozizëm. A të herë është koha për të filluar me vibrimet e ndjenjës të dua. është të shtu, vibrimet e zemërimit, kalojnë në përvibrimet e njerëzve të tjerë. Êshtë njësoj soj si kur, kur ti hedh një gur në një pishin, duke kryuar rrath-rrath valzimet të voglat e të bukura që rezatojnë drejt bregut. Këto janë njësoj si dritit e mendimit. Më pas, hedh dy ose tre guralets të tjerë, edhe se cili për tyre, fillon serin e tyre të rrathëve të valëve duke të soptuar valzimet që filloj guralet i parë kryqëzimi është i tillë. Vibrimet tuaja kalojnë tek vibrimet e miqve ose të personave të tjerë me të cilët i jeni afër apo bashkpunoni. E shihni se paqja është e vetmja gjë që do të, të ndaloj valëzimet e kryqëzuara dhe do të, të bëjë të mundur fillimin e vibrimeve harmonike. Mbani mend këtë herën tjetër kur bëni dikët e zemërohet mos i vendos një kratë rreth saj apo rreth ti në minutën tjetër dhe ti thoni si se të vjen keq edhe mos u mundo të bërë shaka. Nëse bën këtë, partneri ytë dhe të jetë shumë i prirë të largohet nga ju ose të thot ditë të shëmtuar për të shtuar zemërimit vibrimet të përgjithshme. Thjesht lëreni, mos u përpishni të filoni vibrimet harmonike. Qëndronit të qetë dhe lërini atmosferën të që pak. Pastaj, ndryshoni temën. Më vonë, ju mund të kërkoni një fali nëse dëshironi. I një parim funksionon edhe me fëmijët e zëmëruar. Qërtimet, leksionet, shuplakat, ndëshkimet, të gjitha shtojnë zëmërimin e përgjithshëm të vibrimeve dhe i sa një stuhi e regull psikike, ndikon duke zëmëruar si prindin, ashtu edhe fëmijën, për të bërë atë që as njëri nuk do të, të dëshiron të të bënte. Nëse fëmija dërgojt në dhomën e ti, edhe në nashkon në dhomën e saj, gjëndja do të qëtësoj më shpet. Pra, vibrimet e kryqizuara do të qëtësoj në shpet dhe do të jetë shumë me letë për ta që të meren vesh. Prindi, që është mjaftueshëm i gudzim për të folur i pari, duhet ta bëja të bëj atë për të bërë pace. Ai, mund të bëj gjithë shka me një fëmi. Gjdo gjë, edhe kjo është e drejtë. Kapitulli 3 Ndim për gruan punëtore dhe shtëpjake Nëse nuk të të kisha ndryshuar këndë vështrimin tim, nuk kam dyshim se do të isha ende duke u angazhuar në punët e shtëpis, si larja e nëve, pastrimet e ndryshme, gatimet për familjen e të tjerë. Sepse, në jetën time, kam mësuar nga përvoja se gjithdo gjë që u rej, ose gjithdo gjë që kam frik, vjen bi mua dhe që ndronë atje, deri të mësoj të përbaloj pa u rejtje ose frik dhe të përdora të përpërfitimet të mira. Êshtë parimi i ligjit të tërheqes, dhe funksionon si për të tërhequr gjëra të mira, të drejta dhe të bukura, edhe për të tërhequr gjëra të këqia dhe të gabuara. Jeta ka një tendencë, ka një mënyrë për të na mësuar, duke na dhënë të njëjtin mësim pa pushim derisa ta mësojmë atë ta kuptojmë të kujdesemi të interesojmë për të dhe ta përdorim artistikisht e ta shfrytëzojmë sa më shumë për të përfituar mësë më së miri pastaj jeta vazhdon të na propozojë eksperjenca të tjera duke na dhënë mësime të reja është ngurrimi mungesa e vullnetit ton dhe mungesa e interesit që në amban të mbërthyër pas dyrëve të vogla dhe mediokre. Ju e dini shumë mirë se kur nuk jemi të interesuar për një detyr apo për ditë shka që po bëjmë, ose që duhet të bëjmë, mendime tona enden dhe bashk me to edhe duhar tona edhe kështu na duhet gjithmonë më shumë kohë se sa nevojitet për të përfunduar atë punë. Atëherë, pse nuk mund të shohim se njëta gjë vlen në gjdo punë dhe në gjdo moment? Mosu bëni viktimat e mërzis dhe të rutinës. Ndryshoni gjërat dhe fitoni sjuarësin tuaj për të gjithur mënyra të reja për të ndryshuar ato. Puna e lodhshme është gjëja më e mirë në vëndin e vetë. Vëndi saj është ai i një nxitjeje që të pengon të biesh plotësisht në gjumë. Kjo të bën të duash të ndryshosh gjërat edhe të mpreh mendjen për të gjetur një mënyrë për të ndryshuar ato. Kur mendimet e mia u rritën mjaftueshëm, edhe inteligjenca ime u zhvillua. Fillova të kuptoja se atë që nuk mund ta urreja në jetën time, ndoshta mund ta doja. Në një fije logjike të shëndosh dëgjova këtë mundet të keqen me të mirën. Duke menduar dhe kuptuar se si ta mundja të keqen me të mirën në punët e vështira, pra të keqen mos mirënjose që vazhdojnë të të mërin të rotu që unë ta bëja, zbulova se mund të interesohesha për punën mirënjose, duke i bërë gjërat në një mënyrë ndryshe më dhe më të mirë se sa i kisha bërë në njëherë më parë. Unë, derda në të këqiat e mija, Më shumë nga mirësia, urtësia dhe interesi i mirë që buronë të nga brënda meje. Edhe interesi filloj të rritet vetë, një interes që tashmë ishte aty dhe vetëm priste mua që t'jepja një drejtim të caktuar. Kisha dëshirë të ktheja të këtë mënquri këtë urtësi dhe interes në kanalet të reja, por mundimi, rëndimi më pengoj të aboja këtë nuk më kishtë shkuar kur në mëndje që të ktheja urtësin time, fuqin time shpirëtërore dhe interesat e mija në vetë punët e vështiret e të mundishme. As një her nuk ka menduar se mund të zhvilloja fuqit e mija duke e kthyrë dashurin dhe interesin tim në një punë të t'il të zakonshme si që ishte pastrimi, pra në atë që duhej dhe mund t'a bëja. Isha si një thëmië që repuzon të mësoj notat e muzikës dhe ushtrimet me pes gishta, por dëshiron të jetë me njëherë në gjëndje që të luaj një vals në piano pas dy mësimeve. As njëherë nuk ka menduar se të njëtat lëvizje, durim, interes, vetë komandim, genialitet, menagjim e të tjerë, mund t'i përdorja në punët e vështira nëse do të përpichesha. Dhe nëse do të përpichesha, ato do të duheshin në gjdo dhe tyrë tjetër të madhe dhe të labdishme që do të bëja, por për të cilën nuk e konsideroja vetën të aftë për të bërë këta. Duke qënë se nuk arrija dot të gjërat e mëdhave të labdishme, vendohë sa të dërth forcat dhe interesin tim shpirë në atë që duhej të bëja. Vetëm kër filloj të hape rruga për një pun më të përqyeshme, më të përshtatshme, a të herë kuptova se në fakt e kisha zhvilluar veten në punët e vështira. Kështu që isha gati të kaloja dhe të merja një punë më të madhe a të herë kur më ofrohej. Nëse do të kisha vazhduar të mundohesha me interesin tim të shpërndar duke e endur ndë njëherë në drejtimet të tjera, do të isha akoma në të njëjtin vënd, në të njëjtën rëthan, si kurse isha në mënyrat e vjetra të lodhshme edhe gjithmonë duke u anguar. Ajo e keqja e vjetër ishte guacka nga e cila u rrit gjithnjë një e mira i me tanishme. Në të këqia të mija aktuale, unë shof faret e një të mire akuma më të madhe. Ndo njëherë, heqja dorë nga shpresa është hapi i parë drejta saj që dëshirojmë, ose ndoshta është hapi i fundit, gjithsesi e di që për sa kohë që ne vazhdojmë të përpiqemi dhe aspirojmë diçka, nuk e marrim atë, sepse sforcimi dhe përpjekja na mbajnë jashtë gjendjes së marrjes. Sforcimi dhe përpjekja janë vetë sëmundje. Ju jeni të shëndetshëm. Nëse thjesht do të mund të uleshit të qëndronit të qetë dhe të qëndronit me atë mendim, dhe i sa t'ju pushtoj ajo që dëshironi që të shfaqet, Ajo sigurisht do të shfaqet së shpejti. I gjithë shërimi është vetë shërimi. Do të kishit përjetuar shëndet të përsosur shumë kohë më parë, nëse do të kishit bërë pjesën tuaj. Nëse do të kishit besuar plotësisht dhe thellësisht se keni shëndet të plot. Se e keni tani, në kohën e tashme. Por, e sheh e dashur? Ti ende po përpiqesh të marrësh diçka me siguri, do të vi një moment që do të kuptosh se ke atë. Thuaj, unë jam shëndeti edhe pusho në këtë mendim. Bëj shaka me veten, kur nuk në dieshe shëndetshme, në vënd që të shqetësohesh për ndinjat e pare hatis që përjeton. Thjesht, relaksohu edhe rire hat, ndërsa puqit brëndateje i regulojnë qërat për sëri. Më pasë, synoni të jeni më të barabar dhe të ekulibroheni në mendime, emocione dhe veprime, në jetën tuaj të përditshme dhe i sa të kryoni zakonin e qëtësis dhe harmonis. Bëje punën tënde, sa më mirë që mundesh dhe ji i sjelëshëm apo e sjelëshme. Mos e ngarkoni veten duke u përpjekur të ngrindesh me fëqinjë tuaj. Mos u për grinje të padobishme në shoqëri, I këmë ngullës dhe jeto energjin, jeto impulset dhe i i ilumëtur. Merë momentit të qeta gjithë do ditë. Që të sohoni me muabetet mendore dhe kënaqu dhe shko pas të shirave dhe impulseve të tua, ashtu si një matës shkon pas jemi ju. I këmë ngullës, por kur sforcues dhe i Me kalimin e kohës do të fillosh të ndjesh jetën dhe shëndetin duke punuar për mes teja. Ku deri më tani, ajo vetëm ka qënë sfaritur nga dal, e dëshpëruar, e dekurajuar, ndoshta nga stuhit emocionale dhe shpërthimet mendore që ke takuar. Edhe tani, pret të takohet përsëri në cepin tjetër të botës, në rrugën që duhet të ndjekë sile vëmënjën e plot për gjdo detaj dhe në gjdo detaj të punës e përdiqme. Derdi të gjitha mendimet e tua në këtë detyr të vetme, deri sa të mund të bënja të me përso smëri dhe me gëzim. Nëse ke akoma detyra të vështira dhe të bezdiqme, dhe të thotë, që nuk i ke dedikuar akoma të gjitha mendimet e tua dhe të gjithë vëmëndjen të ndë këtyre detyrave. Kjo është praktika më e bukur e përqëndrimit në botë thjesht duke i kushtuar trup dhe shpirt një gjëje që pëndodhë. Kur ta keni përdorur këtë praktik njavë gjat, një gjatë, do t'i kryeni të tyra tuaj a edhe të lumëtur do të shihni se gëzimi juaj i mendimit rrjetë në këtë punë edhe e mbusha të me energjit të të imbushur. E shini tani se qëfar roli luan për qëndrimin e të tyre në përdiqme? mbushja e të gjitha pjesëve të trupit me një interes të dashur për të shprehur mendimin, detyrat e përditshme janë hapat dhe ushtrimet që duhet të bëni derisa të mund të shprehni kërcimin më të bukur të jetës suaj. Mendim, vitalitet dhe energji kur përpiqesh të punosh me gjysmën e mendimeve të tua jashtë lojës, po devitalizon trupin tënd. Sa herë që mendimet enden butësisht, por fort, këthejni ato edhe regulojni ato që përbëni tani. Ky është loj i përqëndrimit që i jep vetë kontrol dhe jo pregatit për mendime më të larta. Kapitulli 4 Si e eliminon përqëndrimi lodhjen A besoj se është e nevojshme t'i kushtojt vëmëndit të plot gjdo detaj të punës së përdiqme? Po, Hidni të gjithë mendimet tuaja në këtë pjesë të punës deri sa të mund të bëni atë në mënyrë të përsosur dhe me gëzim. Për sa kohë që keni dhe të bezdishme ose zvaritje, mund të jeni të sigurt se kjo mdodhë sepse nuk e keni menduar ende ka sa duhet. Kjo është praktika mëj mirë e përqëndrimit në botë. Të vendosni gjithë shpirtin tuaj në një gjë që po bëni. Kur ta keni përduru këtë praktik mjatë gjatë, do të bëni ato bukur dhe me gëzim. Në këtë kohë, do të zbuloni se forët sa juaj e mendimit ka rjedur në këtë vepër dhe ka mbushur plot energji e cila tashmë është e te mbushur. Do të keni disa fluturime të shpejta mendore në drejtimet të tjera, por këto fluturime do të shërben për të gjetur frimëzim të ri, edhe përfundimisht për përqendrimi juaj do të kthehet në atë që po bëni. Do të kthehet me kënaqësi në punën tuaj. Supozoni se puna juaj tani janë ushtrime me pesë gishta. Pra, të mësoni se si të përdorni gishtat. Nëse vendosni të gjithë mendimin tuaj në secilën lëvizje, do ta bëni secilën me saktësi. Por, do të bëni kujdes se nëse e lini mendjen të endet qoftë edhe pak gishtat do të ndjekin. Ushtrimet tuaja do të jenë të ngata sepse mendimi juaj është i ndarë dhe nuk e keni mjaftuarshëm për qëndrimin për të ndier ndarjen. Nëse praktikoni me një mendje të ndarë, do t'ju duhet 5 herë më shumë kohë për të realizuar artin e përdorimit të gishtërinjve dhe nuk do t'i përdorni kurrë në avantazhin më të mirë në maksimum. Çdo ditë dhe gjoj t'i kënë për rrugë duke ushtruar punën e tyre. Ato drejtojnë bukur punën e tyre, sepse mendojnë për të. Pas kësaj, unë mund të ledzoj gjysmën e mëndisë tyre enda cake në ato shtigje të lëmuar dhe të pa barabarta. Unë e daloj kur ata janë të lundur, dhe e di se kjo ndodh në momentin që ata po mendojnë për diçka të mirë dhe ato do ta bëjnë kur të kalojnë ato orë të zvarritjes. Nëse ju përqendroheni dhe i shikoni gishtat e saj që po përpiqen të shprehin një mendje të ndarë, veprimi i tyre është i pasigurt, për arsye sepse mendja e tyre nuk është e përqendruar tek mësimi i lëvizjes së gishtave. Dhe kështu do të jetë gjithmonë, nëse ajo apo a i, nuk reflekto në mëndjen e saj apo të ti, dhe nuk e këthen gjithë të shka pra për qëndrimin dhe fokusin në gishta, dhe i sa gishtat të jenë të mbushur plot me vëmëndjen e personit i cili po mëson. Kur kjo ndodh, mendimi rjedh ose vërshon në fantazi të bukura të cilat gishtat janë gati të shprehin, dhe gjithë shka është kënajsi. E shihni tani se qëfar është përqëndrimi në detyra dhe në aktivitetet e përdiqme, për të mbushur gjymëtyrët, pjesët e ndryshme të trupit tuaj me inteligencë të dashur në shprejen e mendimit, detyrat e përdiqme duhen të vendosen për parateje në shkollën e jetës. Ato janë peshoret edhe ushtrimet me pes që duhet i përkushtojsh shpirtit dhe kështë shpirt duhet të zotëroj për para sa i të mund të shprej diçka më të bukur në mënyrën e simfonive të jetës. Ka një ndryshim të madh me disvënje se të gjithë mendimit tuaj në veprim, deri sa të mund të aboni atë në nivel të nëndërgjeshëm, dhe mendimi juaj të lëshojt në planin më të lartë, dhe mënyrës së zakonshme për të vën gjysmën ose më pak të energjisë së mendimit tuaj në zvaritje, e bërë në një mënyrë të quditshme, të pahishme, ndërko që pjesa kryesore e mendimit tuaj endet ende aty ku nuk kap se të jetë. Mendimi është vitalizues energjik. Kur përpiqeni të punoni me gjysmën e mendimit tuaj të, të fikur dhe jashtë aktiviteteve tuaja, ju grabisni dhe devitalizoni trupin tuaj. Për një trup plotësisht të gjallëruar, çdo veprim është gëzim sa herë që puna juaj është e lodhshme, ndaloni pak. Telefononi më ndjen tuaj në shtëpi, merë një tre ose katër frimëmarje shumë të ngadalta dhe të plota me ajer të pastër, drejtohuni për të bërë atë, dhe pastaj, në heshtje, transformoni të gjithë mendimin tuaj në veprime tuaja. Sa herë që e kap një përsëri të endet, sile atë në heshtje dhe me butësi por me vendosmëri dhe ktheheni në punë. Ky është lloji i përqendrimit që të jep vet kontroll, dhe ju lejon për të menduar mendime më të larta dhe për të mbushur vende më të larta. Dhe në momentin që të jeni gati, ligji i gjithë pranishmë i tërheqjes do të çojë në vendin e ti. Kapitulli 5. Suksesi për dy. Një re u martua me një djalë të ri në një kohë kur gjithë shka po shkon të mirë në jetën e ti. Edhe si që është e natyrshme për njerëzit, kur bota rëthyre është e ndryqme, a i ishte i gëzuar dhe i lumtur. Kështu që gruaja e mori si të mirë qënë, se a i ishte shpirë i ndërtuar në atë mënyrë, me gëzim dhe me lumturi. Ndërsa i, thjeshtë po merte qëndrimet shpirë që ishen më të përshtachme dhe më të rehachme për të në atë moment. Ndryshe nga bashkëshorti, gruaja e njëjtë ligjin që rregullon te kushtet e mjedisin, pra ligjin e tërheqjes. Edhe pasi burri nuk e kishte kuptuar, ajo shpejt zbuloi dhe e gjeti atë të, të varur si një peshë të vdekur në duart e saj. Jeta e tyre ndryshoi plotësisht. Erdhën kthesat. Puna ju bëhe mërzitshme dhe a u dëshpërua dhe ranë depresion ati i përqente a të quan të vetën të pa fat, të rëgjyte në fatin e keq, dhe të merte si patim e minqvit të ti për shkak të këti fatit të keq. Duke i se i përqente të mëshiron të vetën dhe të përdorte si justifikim për të mos bërë asë që. Tani, nëse a i do të kishtë të arritur të atërhishtë të grua në nivelin e ti pesimist dhe negativ, ata mund të kishin qëndruar në luginën e dëshpërimit dhe falimentimit dhe në fund. Por ajo nuk e la veten të tërhiqej poshtë prej tij. Kur ai fliste për fat të keq, ai u fliste për fat të mirë. Kur ai mëshironte veten, edhe i vinte keq për veten, ajo i vinte në dukje qëndrimin negativ dhe pozicionin i jo burroror që po merte. Edhe përpiqi të tregonte që gjendja në të cilën ai ndodhej varej nga ajo që kishte apo nuk kishte në mëndin e ti, më shumë se sa nga të gjitha kushtet e jashtme të marra së bashku. Ndo njëherë, ajo e gjente atë me fytyrë në mbuluar me duar, të lodhur dhe duke me nduar për vetë vrasje. Por ajo kur nuk qante me të, që ti lutej të hiqë të dorë. Por në këto momente, ulej pranë ti dhe diskuton të qështin me të në këto mënyrë. A nuk e di dashurim? Se, është cilësi e personave të dobet të ndihesh ashtu si që pëndihesh ti? Nuk e shë se kjo gjëndje i bën gjërat edhe më keqë për të gjithë ne? Nuk e shë se duke shikuar anën e gabuar dhe negative të gjërave, nuk bën tjetër veç se tërheq gjëra më të gabuar dhe negative? Forca për të ndryshuar ambientin dhe gjërat e tua është brënda teje dhe ti vet e ke kontrolin e timonit për mes fuqis të ndë mendore. Dhe nuk e di, se duke folur negativisht, duke folur për dështim, për fatin të ndë të keq, pra duke folur për anën negative të gjërave, apo ku e di unë se qëfar, ti vet e do pëson fuqin të ndë, ndërsa duke folur pozitivisht, pra duke folur në anën e duhur, në anën e suksesit, të fatit të mirë e të tjerë, ti e rrit fuqin për ta këthyre të fat nga vetja jota? Dhe pastaj, ajo uli në heshtë i pranti dhe i thoshte mendërisht se aji ishte plot shpres, plot gëzim, plot gudzim, plot, plot, plot siguri. Më në fund, burri filloj të besonte se ajo kishte të drejt. Aji kishte ndirë gudzimin e ti duke u rritur, falë sugjerimet e të saj. Një dit, për parës e të shkonte në punë, A i tha saj, e dashur, mbaje mendimin tënë për mua gjithë ditën. A të vjen keq? Edhe kështu, ata bën takime mendore për të takuar gjithë të orë gjithë gjithë ditës. Edhe a i e mbajti takimin, ku do që të ishte, dhe gjithë të lojgjëje që të ishte duke vërë, i përqëndron të mendimet të gruaja e ti duke e ditur se të në një, në të njëtën kohë, ajo përbënte të njëtën gjë. Pra, do të jepte një trajtim mendor nga ana tjetër. Dhe ajo e bëri, jo vetëm për një ditë, por për shumë ditë. Çdo orë ajo i lindte të gjitha punët edhe për një kohë të shkurtër me imazhin e të shoqit përpara syve të saj, ajo pohonte. Ti je një magnet i suksesit. Je i guximshëm. Je plot siguri e të tjerë. Pas një kohë filloi të funksiononte. Farat e mbjela filluan të mbinin, edhe njëri ju filloj të ndjente puqin e ti, edhe akuma më mirë ta pohën të atë. Nëse puna e ti duke e mërzitshme, në vënd që të kumbiste kohën që të ndjente keqardi për vetën dhe të ankojë si që kishtë të bërë dikur duke parë dështimin dhe duke u dëshpëruar, tani ai i përbalon të me energji dhe përqëndrim. Ai do të përqëndron të në qith me e ti në përqin e lindur tek njeriu për të ndryshuar realitetin e tij, për të nxjerr atë të që donte, duke marrë për logo fjalën e tij sukses. Edhe për të përdorur fjalët e tij. Kur ai filloi të besonte, çdo gjë erdhi në rrugën e tij. Nëse mendon se do të kem sukses, e di që do të kem sukses. I thoshte shpesh vetes së tij. Ky burr tashmë nuk ndërmer kur ndë njësi për marje të re, pa u konsultuar më par me gruan e ti, për të siguruar për mbështetjen e saj mendore, si dhe për miratimin e saj. Nëse ti mendon se do të kem sukses, e di që unë do të kem sukses, i thoshte shpesh bashkëshorte së ti. Tani, këtë qift është a i qift që bota do të, që, do të quante qift i sukses shumë. Burri fiton më shumë para në një javë se sa fiton të në tre ose në katër javë disa vite më parë. As kush nuk i la pasuri. As kush nuk i dhandë një pun të let apo e futin në ndonjë biznes. Por grua ja e ti me sugjerimet e sajtë të vazhduesh me mendore, zgjua nguzimin e ti, edhe më në fund, besimi i ti të gvetja u kujdes për pjesën tjetër. Të dashur shurët që jeni në një martes i e shumë të lumëturë është më mirë të përballeni me problemet me një zakon pozitiv dhe jo me një zakon negativ, duke menduar se si të përmirësohesh në zgjidhjen e gjërave në vend që të ankohesh për situatën ose të përpiqesh të kapërcesh pengesat. Për shembull, kur partneri yt kthehet në shtëpi i lodhur dhe i dekurajuar, në vend që ta përkëdhelësh flokët dhe të shikosh atë me sy plot keqardhje dhe ti thuash me atë tonin e zërit të gëzueshëm për vdekje përurës, është shumë keq i dashur. Dhe ndoshta të hedhësh disa lot mbi flokët e tij me kaçurela, do të jetë më mirë që me një ton zëri të gëzueshëm dhe të vendosur ti toni. Mos u shqetësoj dashur. Ti je më i madh se çdo lloj pengese. Ti je një shpirt i gjallë, një shpirt i pamposhtur dhe pengesa është vetëm një njëri kashte. Ti mund të bësh më shumë dhe mund të bësh më mirë se kaqë. Edhe fjalë të tjera admirimi apo disa vështrime admirimi, jo vetëm që nuk do të bënin dëm, por do të angrinë në të dhej në shkallën e ti më të lartë mendore. ndore. Edhe besoni, se janë ndryshë nga fjalët e ngushëllimit e të empatisë. Mosu bëj guri që mba në tokë, por bëhu vargu u dëzues që drejton qiftin midis erave që fry në qelin e pastor. Historinë e mësipërme ma shkori një grua. emën i së cilës është i bekuar në qindra familje. është historia e përbojës e saj, e thënë aqë qartë sa i kërkova leje për të botuar për të mirën e grave dhe burave të tjerë. Nuk do të bënd të të jepja emën e saj, kështu që do të quaj Maria. Nëse Maria do të ishte lloj tradicional i gruas së ngjitur në hardi, besoj se bashurti i Maris nuk do t'ia ja kishte dal kurrë që të dilte nga dëshpërimi dhe dështimi i tij. Ka disa gjëra që nuk mund të bëhen vetëm. Sigurisht, që një burr i fort dhe me vetëdësim mund ta kishte bërë pa ndihmë. Por një burr me temperamentin e bashurtit të Maris kishte nevojë për zemër ky është qëllësi i gjithë do suksesi. Gruaja besimtare dhe e sigur e shenë të burin e saj. Nuk është një metaforë. Gruaja besimtare dhe e sigur do të shëndëroj frikën në besim, depresionin në forcë të mëndjes, trishtimin e saj në të rënda fila, dhe energjin në fuqi pozitive. Për gjdo qift të, të martuar, pavarësisht nëse janë të lumëtur apo jo, Kjo deklarat është e vërteta më e madhe. është e vërteta e gjallë dhe e qëndrueshme. Ajo që nuk mund të arrijet vetëm, por ajo që mund të trajtohet letësisht nëse i lëmë më njanë mos marveshtit dhe punojmë së bashku. Pra, kur dy bjen dhe akort që të prekin, që të bëjnë ditë shka, ajo të të bëjt e tyre. Ky është qëllësi i qëtë suksesit të, të madh është dalimi, kritikimi, grindjet me tis burit dhe gruas që e dëshpëron se cilin edhe i bën ata të dështuar. Mungesa e një qëllimi të bashkuar është këmbi mi të cilin bytet martesa. Shikoni edhe më largë. është mungesa e qëllimi të bashkuar mi të cilin bota shkatoron veten. Vërtet, në bashkim ka forcë. As një mashkull, sa do i madh apo i fort të jetë, nuk mund të bëj më të mirën pa dashurin dhe mendimin e një femre. Qfar do lartësie që njëri u ka rritur i vetëm, me pranin e ti apo të saj, do të kishtë arritur një lartësi edhe më të madhe. As një grua, sa do e madhe apo e fort të jetë, nuk mund të bëj më të mirën pa dashurin dhe mendimin e një burri. Qfar do lartësie që njëri u arrin vetëm, do të ishte më e madhe dhe më e lavdishme pran partnerit. Nuk është mirë që një burr apo një grua të punoj vetëm. Individi nuk është vetëm një atom, nëse nuk bashkohet me të tjerët për të mirën e përbashkët. Jeta është një shkollë në të cilën individi po mëson të bashkohet dhe të bashkëpunoj me të tjerët për të mirën e përbashkët. Edhe martesa është klasa dhe mësimi më i rëndësishëm në këtë shkollë. Shiheni dhe përdori një martesën në avantajnë më të mirë për të mjërën e përbashkët, për metoda specifike për që në letrën e Maris që ju të rëgova në fillim të këti kapitulli. Por, ju mund të thoni, po si kur partneri im të mos dëgjoj dhe të bashkëpunoj si të zbëri Maria në këtë histori, atëherë në diqeni këtë strategji të njëtë që bëri Maria, por flishti gjithmonë në heshtja. Pra, dërgoni sugjerime të heshtura, edhe nëse nuk i thoni fjalët me z, ju mund të mbështeteni në të. Partneri juaj do ta marr përsëri çdo sugjerim. Do të marr çdo deklarat tuaja me anë të fjeve të padukshme të dashurisë që ju mbajnë të bashkuar. O, oh, a nuk ka fje dashurie me si ushtë dhe burrituaj? Mosu mundoni, as ta mendoni, dhe jo më ta besoni. Pa këto fije, ju do të ndajshit si dy copa qeliku të ngarkuara pozitivisht, dhe as që dhe as kush nuk mund të bashkonte të për sëri. Thjesht, lëri një më një ndalime dhe kritika tuaja dhe do të shini se do të mërni në vetë universale dhe personale dhe do të perceptoni fije tuaja personale të dashuris që po jëmbajnë të lidhur së bashku dhe për mes të cilave po shkëmbeni gjakun e shpirtit që është brënda jush. E dini kush është partneri juaj i vërtet? Dhe a nuk është ai bashorti juaj? Mos jini shumë të sigurt atë dashur. Lëreni kohën t'ju pritë të gjithave. Dhe ndërkohë, zhyteni shpirtin binjak dhe punoni me burrin tuaj. Do të jeni aq më mirë dhe në gjendje aq më të mirë që të shioni shpirtin binyak kur ta merrni atë ose nëse do ta merrni atë. Dhe ju do të futeni në klasën e tij, nëse vazhdoni të dëshironi. Pra do të futeni aq më shpejt, sepse keni vënë të gjithë fuqin tuaj për të bërë më të mirën tuaj në këtë. Por as një burr apo grua nuk mund të bëj punën e tij më të mirë pa shpirtin binyak. Por gjetja e shpirtit binyak për para se të jetë gati të bëj punën e tyre, pra për të bërë në mënyrën më të mirë, do të ishte një fatkejsi, do të ishte një shgënjim për të dy. Pra mos më citoni shumë për të kaluar në klasën të uaj të tanishme, ose mund të gjeni veten me shpirtin të uaj binyak në kushte që mund të kërkoj një jetë shgënjimi për të larguar. Në citoni nga dalë, edhe bëj me forcën tënde gjdo gjë që varet nga ti dhe është në dorën tënde. Më mirë një të lumt të shpirtit tënd se sa përkëdheljet e shpirtit tënd binjak.